10 trushe grimi që aktualisht janë të dobishme për çdo famër. Kur mendoni për grimin, gjëja e parë që ju kalon në mendjen tuaj janë produktet kozmetike që përdoren dhe frika e përdorimit të tyre si duhet për të marrë rezultate mbreslënëse, që janë të rrejtëse dhe jo një katastrofë që ju kur nuk do doni ta përjetojni. Njerëzit ndjekin shumë stile dhe madje përpiqen të imitojnë njerëz të famshëm, të cilët janë në trend. Ashtu si Kylie Jenner, Kim Kardashian dhe njerëz të tjerë bëjnë trende dhe ne priremi të ndjekim ato, pa dhënë një mendim të dytë se si do na duken ne. Kjo është arsyeja pse ka disa truke që duhet të ndeshni dhe që është shumë e dobishme, dhe kjo me siguri do t'ju ndihmojë të bëni grimin tuaj në mënyrë më efikase. Konturimi i pikave. Udhëzimet e konturimit të pikave janë të njëjta në lidhje me strategjinë standarde që keni për të ndihmuar në pikën fokale të tempullit, zonën nën syt dhe hundën. Theksoni mollzat dhe vetullën në anën drejt kokës. Jo gjithashtu mund të shtoni skuqje në pikën më të lartë të faqeve tuaja. Pasi të keni vendosur secilin prej pikave në territoret thelbësore, përzieni ato. Eyeliner i bardh për sy më të mdhenj. Eyeliner i zi ndikon që sy tanë të duken më të vegjel, kështu që ju mund të përdorni një të bardh për të arritur ndikimin e kundërt. Thjesht aplikojeni atë në qepallën e brendshme dhe sy tuaj do të duken më të mdhenj. Në rast se ju duhet të dukeni më normale, përdorni një astuar të zhveshur. Krau perfekt i syrit me një lak. Shkëlqimi mund të jenë një zëvendësues i shkëlqyeshëm për emailin, për më tepër ju kursani një parë në blerjen e artikujve shtesë. Rivendosja e një lapsi të thatë. Ju nuk do ta mohoni që është e vështirë të përdorësh një laps të thatë për syt. Ju mund të merrni një tharse flokësh dhe ta drejtoni atë në eyeliner. Bëni një pikë që të thatë mbi gjithë lapsin. Teknikisht ju mund të përdorni përsëri atë pa problem. Asnjë buzëkuq në dhëmb. Për të abstinuar nga mbetja e buzëkuqit në dhëmbët tuaj, vendosni një form O me buzët tuaja. Vendosni gishtin në gojë dhe tërheqni atë gradualisht në mënyrë që buzëkuqi i tepër të qëndrojë në gishtin tuaj dhe nuk do të shfaqet në dhëmbët tuaj. Krijoni vetulla të lëmuara. Ju mund të përdorni piskatore për t'ju mundësuar të vizatoni linja të lëmuara. Vendosni pak gjall ose laps për vetullat në skajet e piskatoreve dhe vazhdoni përgjat vetullave. Parandaloni lotimin e syve. Ju mund të aprovoni këtë strategji për para se të përdorni kozmetik për syt. Do të duhet një moment, lagni një peshqer ose material në ujë të ngrot dhe vendoseni mbi syt tuaj dhe fërkojni buzësisht rajonin. Vaj bebësh për buzët. Ju mund krijoni një pastrim unik duke mbajtur parasysh qëllimin përfundimtar për të rikthyer jo kryerjen në buzët tuaja. Përzieni gjysmë luge sheqer me një lugë vaj foshnjësh në një past. Përfshini 2 ose 3 pika lëng limoni ose gjysmë luge vazelin. Vendosni përzierjen në buzët tuaja me gisht dhe fërkojeni. Ju faleminderit që na ndoqët, like dhe subscribe që të mos humbesni video tjera si kjo që ne postojmë.